Mbyllën hetimet del ekspertiza trunditse. Aktori shqiptar qëlloj me që kiç gruan për para se të binte nga kati 6. Policia në New York ka mbyllur hetimet për vrasjen e çiftit shqiptar Florind Belliu dhe Ornella Shehit në gusht të TVT në Bronx. Si pas ekspertizës, rezulton se aktori shqiptar Florind Belliu kishte goditur me çekiç bashkëshorten e tij përpara se ajo të binte nga kati 6 i apartamentit ku jetonin mëngjesin e 6 gushtit. Mediat amerikane shkruajnë se ajo që mbetet e paqartë është nëse 28-vjeçaria ra nga dritarja apo u shty nga Belliu, i cili u hodh vetëm pak momente më pas, vetëm pak çaste para rënies. Fqinjët thanë se kishin dëgjuar të bërtitura, ndërkohë që në banes, gjatë ngjarjes së rënë, ndodheshin edhe dy djemë të mitur të çiftit. Fqinjët për mediat vendase treguan se kishin dëgjuar njërin prej të dyve që thëriste mami, mami. Dy djemë të çiftit nuk ishin në gjendje të jepnin asnjë të dhënë se çfarë shtyu çiftin drejt debatit fatal. Kujtojmë se ngjarja e rënë ndodhi në 6 gusht të këtij viti. Florind Belliu dhe Ornella Shehi, e cila ishte edhe shtatzan, u gjetën të vdekur poshtë dritares apartamentit të tyre në Bronx. Aktori Florind Belliu ishte në gjendje të trazuar emocionale dhe se prej shumë kohësh po kurohej. Burimet për mediat amerikane thanë se policia nuk ishte marrë asnjëherë raportime për dhunë mes çiftit dhe se ata kishin rreth 4 muaj që ishin zhvendosur në apartamentin e ri. Belliu dukej se kishte paralajmëruar një tragjedi të tillë pasi në një postim në Facebook. Ai kërkonte falje fëmijëve teksa u shkruante se baba i tyre nuk e ka shkelur kur ligjin. Belliu fliste për një lloj komploti të gjerë dhe të shtrirë gjatë në kohë të organizuar kundër tij nga shumë persona, çka ka ngritur dyshimet se ai mund të ishte i ngarkuar psikologjikisht.